kemi një ditë pak gri, por gjithmonë mbas errësirës vjen drita dhe ajo çfarë dua të theksoj sot në këtë fitër bajrami, dua t'ju uroj gjithë shqiptarëve mbas një muaj stërmundimesh dhe agjerimesh për të shlyer të gjitha mëkatet e jetës. Sot është dita e madhe e krijimit të një jete të re, e krijimit të një fryme të re, e një begatie dhe një solidariteti për të cilën sot kanë nevojë shqiptarët më shumë se kur. Do doja që t'ju uroja gjithë shqiptarëve këtë fitër bajrami dhe jo vetëm gjithë besimtarëve musliman, por të gjithë shqiptarëve kudo që janë, sepse në këto ditë të rëndësishme të bashkimit janë ditët më të rëndësishme për familjen shqiptare, për atë institucion që është shumë shumë më e rëndësishme se çdo gjë tjetër. Besimi në Zot është ajo që na jep kurajo, na jep forcën për të ngritur, na jep forcën për të përballuar sfidat dhe na jep forcën për të gjetur sfida të reja, jetë të reja, angazhime të reja për cilat janë të domosdoshme për gjithne. Faleminderit dhe gëzuar e për shumë vjet të gjithëve.